Institut të festivalit ansamblin Katarina Josipi, Gazymi i Hasit, ku do të prezantojnë para jush këto pika artistike. Buzmi bujar, ritet e buzmit, valle instrumentale, valle tradicionale me def, valle tradicionale të grave dhe burrave nga treba i Hasit. I presim në skenë. Hey, Bonayena, do per joysa.
Genüse. Hey, Buschen!